Po, kallapin e Mehrisë një me, a disa kushton, fitoj pare milioner bona. Se? Po që me ditë ganimi, ku a kallapi Mehrisë, koko! A, ej, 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 kalem, kalem, kalem. Ha, Hajde, hajde pastroje qitu skenën pak. Qe, për me zbërtit, ka dal. Jo, jo, s'po bërtas, po... Jo, s'po bërtet, as penin vetin, a? Po thirr. Po, da që të thirr ti gjithë shpia. Hajde, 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 hajde. Po, çka ki, nuk ko kënë disponim diçka. Jam disponim. A, çka ki? Na shkoj jeta keq shqiptarëve të pastru burr, pastro në Gjermani, pastro këtu, që 15 vjet të bo pavarësia, ej, 15 vjet, gotja hinë bylyk, unë e halo, halo të pastru në e. Krejt jeta më shkoj të pastru. Po, qysh po kalon Gjermania atje? Çka po të thot shefi? Qysh po e kalon? A, shefi më do shumë, Ha? si të më shethet ku je eran, hajde kotone, ktheje shpinën, vëp, të më qenonët ma qetë 50 kila në shpinë, vëp. Dhe duhet. Edhe? Qoj se në shtatin katë për pjetë. Po, a? Edhe qaq shumë më dënë, ka dy thas mi qetë ka njëherë. Ka një herë, farë, po, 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 ka. Po shkollohesh, që shte e ki. Ti ma lakmi, A, a, ti me shkollë burr, bëllë ka që s'qa ka këthy shpinën kërkuj, halo. A ne, apo vjen pak ma qiknaj, se i shkruj E ja, tash me na në unën ka dëni me si marrë. Po e ke do na imi më qosh atje. Mirë. Me si më keni gjetë pa shkollë, tash krejt ka me fshi, dejte me tërne ka tjetë. mirë, mirë, edhe qanin, ai pak, hajtë Po, aty. po, ka dush. Ofroj aty. Çka, po çka ta merr menja mo kalem? Pse na shqiptarët kështu jemi mrapa? Pse jem demela, një e dyta jem pa shkollë. Ha. Po burr. Gjermani që ati shkollën, a na quam në katun atje qikat i nolën pi shkolle. Po, a? Lotët e mija halo, u plaken burr ku shkojnë komunë din me shku japin gisht. Ku me hes për para? Hajde i thënë banulla, he, ku kunon. E kam i tha shoki, po të kallzoj. Ha. E ke pa, i është bashtet punon. Halo, kujton që toka është e rrafsh. Kështu thot një bulle man, në shpinë e sër ta livrit veshin, dridhet toka. Që sa me po po familje. I thash një ditë, thash, po me ko është të shyqyr, thash që s'pi vjen ai bollic rrethet, a di? Po. Ta i veshin ko për livrit, çka po di ba tokës, po me arë bollic ha burr? Po, Po, na gjuma, marë, të zoti e di burr. Jo, na jem pasha zotin. Që shtë jem na shqiptar, demelo shqiptari burr, s'punon, zorin e dënë. I kam do kështë jaj, s'punon hiq burr, i pri, pret që ti kruhet dora atë nesër kam me marrë pare. Pa punu s'ka na jem. Jo, valla. Jo, dhe ka dush në të kruhet, s'ka pare, do të migroja. Me nis me të krune me dyja të isha kru burr. Të na e ke po do që thojnë, po më kruhet hona, del i dhnim, gratë ma shumë. Po. Që që në seneve i besojmë. Po, dhe po. Ma shumë i besojmë gratë kur thojnë, po më therë guni nesër prishet moti sa i tajrë sylës burr. Po, Po, vish, pa ma hije kum pas një gru të migjës jaran. Që? E trasha ka, kam të keq zit që kaq themrat të qanën, ashtë e kini po granimin. Po? Beso burr, një me që lejke motin e vredunja. Ha. Si the ke nesër bjesh i breshën kërsit ke. Beso burr, për një javë ta kallzoj ke motin. Me që qitë ke kamën prizore, si the ke nesër dil kësit, të bëj livolën me se të të heq në emë pasha familjen. Pa problem hiç. A, kon, që ashtu a kon pasha zotin. Ha. E që shtë bre në emë. Ka dalë ma, o, breshka po do këtë dishka, po nxen dilli, për haj, për haj. O, hajr pas Ja pas kënë rrullam të miris. A! Po, po, burr. Valla bol para ki shko pasha zotin. Një por dham ja shteri miris. Lum, miri orime për dham tri. Faleminderit. A mu mi qetë kejt fjallët? Po, është zërë dhe të adaptohesh. po, me germën S, po kam pa. Do ma kresorët, për shemët çuna im loj emë, që të që atë vynë, atë aty dhe. Aty ku nuk ka S, nuk ka problem. Ose më shilegujën. Jam shilegojnë për punon mirë. Ki kujdes se me këta, tash dhamë dhe të adaptohen s'ka ndjenja burr. Po? Nuk e Me din sa pa ka kafshe, ha? qenë. Këta sheni na imi në ditë pa vesh, atë ja pa huna e për qytet. Po, po, burr. A? O rrezik. I kanë gjitë Ada Dent në Fushë Kosovë. Edhe unë kam i shku me gjitë do nër sjetla burr, se të me ti kam të mirë. Me kam qef për shit, mi ka shumë që të film. Po, a? E qa ke thonë javën e kalume me shku se e ka doktori atë kallëpin Po, kallapin e Mehrisë një me, a disa kushton, fitoj pare milioner bona. Se? Po që me ditë ganimi, ku a kallapi Mehrisë, koko! Sa të shesha kjo? Këtë ishin gjitë ka. Krejt e kishin gjitë kallapin e Mirisë, shka mi po në katën tonë burrat e ka shumë krejt që vita, burrë. Ha, burrë, në me, a, nuk të dëk me ata dhamë, burrë, janë gjitë e tri. Hallall të kuft. Qërë shka bëtë thamë? Që sa mirë po kesh tash pe vizllojnë. Ha, bravo, të, me që ta dhamë, Edhe ranqën me ta ngjitë për rrypin dy të ka gjumë, ti kujde. Ko, ko, që si pas ta rafsh jaronit, por ja shka zban. Tha dhe po. I mesmi investon gru, na katonor që johëm zid atje investojmë. Gëndyshin e lilujmë, he, bodoll, he birë. He, kur shkon bile ka me kanë flet, burë. Ta shka zban jaroni. Ti burra, po ki me Po, kanë. Tani po thojnë valla Naimi grun e mirë, valla e hjeshtme, valla e po. mirë është krejt, normal e mirë se po investo burrë, dhe në të ria shku ja kanë gjithë tjerë, dhe ma të mirë. A na hiq, mi pa gratë e tona, kur e martune në emë kokonon, të dhe edhe si lojnë dhamë burrë, si regati e vredun, ja kur palo dhamë. Se ti fort. Zi, besa burrë, ku po më ka në goj, koko. Kur të më thet mirë me mëngjes, ta merr menja u qilë në deri. O, o kalem, a, a ki grute? Ju, e këmë shot vredunën. Besa burr, e mora thash qëre do të mi lodham, se në ma civilizun në im. Po më jetu jashtë e sene, the kesh ka ta, me në kena qelë gojën. Po, hajde më. E t'ja mushi kalladant, e ti hime qjetë, fërka, fështe, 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 shka me pa burri dilshin copat e laknurit të parvjeqit. Hira po burr. Edhe kësot, me të drejtën, të na jena rrit në fukare, po të tham, edhe jem pak agresiva. Theshim se agresiv, 20 vjetë pa rrymë jena rrit burr mas luftë të fëmija burr. Po. Qenin me shtin kolib me shim dritën kur del ti hafmin. Po. Pa ma hi. E qështu bre na im vallaj? E çka ishe ashtu? Në Po jena rrit, s'kena pos tesha, fukarallak, po i brek s'kishëm me vesh pasha familjen. Po. Një par brek i vesh i kejt vllaznija. Ai vllavi madh kur i veshke, një muj ditë se deshke heq, dy javë i veshke prap, dy javë marr, dhe ja put ke u shkuri se heq kina im. Jo, a? Jo, tibe. Mos e qa shumë për para se mrapa nuk po bëj ka më ta kthy shpinën kë. Ja, mos ta nin. Tash jam marak në brek, ka dy pari veshi. Po jo more po pantollat e çkymi paske. Ja brek ti kam, ja për ata s'ka gole heq. Ja. E të hjek zigin e brekve. E pse ka dy par brekë vesha? Me hek marakën ai me dhe lirë bre burrë, Po, gjithë a? ka njera. Kur të ba menin njeri njera një par brek, ka tri par pi veshi burrë. Besë, te graundi me fen, dhe të vite rrethe nuk del krejt. E të qetë, furten, marak jam, sa brek e ki, çfarë e ki ti? Ja, mirë jam unë, s'ka problem. Do më thonë ti krejt fëminin e ka kalu pa breka? Krejt, po të kallëzoj një rast, isha në shkollë atëherë na em. Oh. Edhe mësuse kum pos, jo si jo mësus, në atë ku. Po. Mësuse, na i dha topin, tha dilni luni. Isha pagaqica, burrë, fukaresk isha. Ata fëmija tjerë, tha hajde dish nëse nxejke dili, tha dish në breke luni me të burrë. Ha. U dishen krejt, ata ta fëmijt parelive burrë. Lujshin, hajde Eran, tha dishu, tha s'm po luj se m'lodh diçka, qysh mu dish s'kisha gaqica heq burrë. Ha. Tha disho, disho, tha sha bë me mbrojt, bre, tha heq, tha disho. Ja, ke nejnë. Dikur u detyrova, thash vallai, mësuse s'kam brek. Ha, kur i kallzova burrë që s'kam brek, tu pizat ma shumë dhe ke dishi, dishi. Edhe janë do mësusa tashma të kulturun, pi shoh këta të Vushtrrisë çfarë mësusi zotni burrë. Po. E edukon nxonësin mirë. A ja dres mësuse burrë, në në më po keq ju kuq që më ushtoj, ka më më thonë, s'ka gole një dy orë, s'ka në breke sene. A i kallzove që Aja tha, që s'po të vje marre, s'ki gaqica, më nervozeje nema ne. Tha she mëre zët, i sholla ma prunë zët e mësuse, pa brek të pofsha. Ha! Jo! Po, pasha zotin. E tani? Ma plotësoi zoti dëshirën mas 10 vjetë me s'ju rrita. Po, qysh? E zona më i farqyshi e poshtë në im. E pse, a ti pranon zoti lutje ty, a? A, zoti mi pranon lutje çka të lutna në im. A, çka që ti lutesh, a? Po, apo do me të ndohë me mihri? Veç ka Jo, Jo, a pe lutesh zotit me mi dhonë 100.000 euro? E, për këta s'ma ka pranu as mulla, më ka thonë gra i bëhës puno. për vështrim e kam m'ju kallzu diçka se por se s'guxojsha m'ju kallzu. Ha. Se disha që tani ma marrin inati e nuk kom duartrokitin. Jo, a? Qaja gruja pa dham. Ha. A di që thash ja kom lo dham të i vike jera. E vështri sa ko. Qaja kish pas prish dham.